përfaqësuese e një pune që e shikoj çdo ditë në teren. Mm-hmm. Unë kam vizituar në këto 2 muaj si ministre e bujqësisë, mjaftueshëm sera, të cilat në këto vitet e fundit janë dyfishuar sipërfaqja e serave, Si mund të dyfishohet sipërfaqja e serave nëse nuk ka një mbështetje? Dhe ndërkohë aty prodhohet, dhe kudo ku kam shkuar ka qenë tema e informacionit që është obligatore për të vendosur të fondeve i partë. Aty ndodh aktiviteti, është vendosur një standard dhe certifikimi dhe një standard menaxhimi të gjithë proceseve për të shkuar dhe për të realizuar ato standarde që i pranon Bashkimi Evropian, sepse janë të destinuara Ministre, për eksport. Ministre, ndjesë ju ndërpres edhe për shkak të informacionit. Ka një raport Olafit për cilin flitet po ka një raport, dhe raporti është në duart e autoriteteve, AZBR-ja ka qenë para që është ndërkohë që ministri nuk ka qenë në këtë funksion në atë kohë, ka qenë ministra tjetër. Po unë desha të pyes ministren për i debat që kemi kote fundit edhe në radhët e gazetarve, edhe në radhët e analistëve. Për shembull, ne vërtet presim që të marim 126 milion euro nga i partë treshi, i cili po thuaj se është përfunduar për shkak të aplikimeve që janë bërë. Po kam parë që Ministria e Financave nuk programon në vitin 2024 deri në 2025 fonde për i partin. Dhe kjo krijon një lloj shqetësimi që e kemi të bllokuar i partë dyshi i partë treshin për shkak sepse deri në 2025 nuk kemi një kontrapakt lokal. E së pari, ju bët një terminologi që unë duhet ta korrigjoj. I partë treshi nuk është akredituar asnjë masë, sepse i partë dyshi mbaron në fund vitit. Dhe nuk mund të ndodhin, këto nuk janë procese automatike. Jo, mas aplikime të kjo. Dhe as aplikime, neve kemi dorëzuar dosjen me të gjithë informacionin dhe presim, siç preset Maqedonia e Veriut, siç pret çdo vend i rajonit. Bile, në krahasim me Maqedoninë e Veriut, ata kanë aplikuar për 4 nën programe, që ne i quajmë edhe një masa, ne kemi 9. Ne kemi vendosur një platformë tjetër sepse kemi edhe një objektiv për 2030-ën, ju e dini shumë mirë, 1 miliard dollar për të realizuar në eksporte. Ky është objektivi jon dhe ne mendojmë që për kushtet dhe strukturën ekonomike që kemi, ne duhen të 9 nën programe. Tani, 9 nën programe nuk hapen automatikisht nga dhjetori në janar, pra duhet ta themi këtë. Së dyti, certifikimi i gjithë këtyre proceseve dhe procedurave lidhet paralelisht me përmirësimet institucionale të institucionit zbatues, që është AZBR-ja, por edhe të strukturave tjera monitoruese audituese. Pra, neve kemi nevojë që këtë proces ta shikojmë gradual, por jo t'i vendosim emërtimin pezullim, as emërtimin njoll, pavarësisht se kjo nuk u tha po e them unë, sepse nuk mundemi në mënyrë absolute, pasi rezultati kemi të prekshme, por ama jemi duke punuar që të gjitha kërkesat që ka DG Agri në Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për të përmirësuar këto procese në mënyrë që ne të kapim një kohë optimale brenda vitit që vjen, ta kapim. Tani, çfarë lidhet me buxhetin me atë programim që ju tha? Ju e dini shumë mirë që ka program buxhetor afatmesëm dhe në program buxhetor afatmesëm kemi parashikim të ipartreshit. Ne këtë vit, me qënë se filon janari dhe kemi një fond i partit të parashikuar, ju e dini shumë që në korrik, ka gjithmonë akt normativ. Pra në qëmë se ne vjojmë të proces, përsa kohë është në PBA, në projekt buxhet afatmesëm, është vetëm një çështje kohë shumë e shkurtur për të rikthyer në akt normativ. Sepse dhe koha në 6 muajt e arshëm, ne e dim shumë mirë do jetë kohë për të punuar për institucionin. Pra është vetëm një teknik fiskale ose financiare e cila nuk lidhet me kontekstin e pezullimit i cili nuk është konteksti i dur për t'u lakuar. Absolutisht, ka disa çështje të cilat neve duhet i vendosim në terminologjinë e dur, më vazhdoj them, është lënje në pritje, derisa të bëjmë disa detyra shtëpie që i partë treshi të ketë një institucion AZBR-n më të fort, institucione që auditojnë dhe më konkrete në disa objektiva dhe më ambicios për auditimin, edhe pse nuk mund të themi që kjo punë nuk ka ndodhur gjatë 2 viteve, 3 viteve të fundit, sepse në rast të kundër të 71 irregullësitë, më falni, se nga një herë anglisht e të pengon, parregullësitë e evidentuara dhe në progres raport janë nga institucionet tona. Dhe është shumë duhet punoj me shumë kujdes kur vendosim Olafin në çdo referencë. Absolutisht, kur të jetë ky raport një informacion publik, ne do jemi këtu dhe do ta konsumojmë. Por sot, ne flasim për 71 raste që kemi raportuar ne,
flasim për një proces në pritje. Dhe pita fundi, 71 raste dhe, nga sa në total? Dhe nga 503 raste të kontraktuara. Dhe këto edhe një herë, Sokol, janë raste të cilat, ndërkohë që ne flasim, po ju japë një shembull. Autoriteti audituës ka monitoruar 18 raste, nga të cilat, pa disa parregullsi, 18 në vitin e kaluar, pa disa parregullsi sepse mungonin dokumentacion. Ndërkohë, sot që flasim, vetëm një rast nuk i ka dokumentacioni, sepse ju e dini edhe që gjithë proceset nuk ndodhin automatike, por është brenda një afati. Pse është brenda një afati? Sepse, ju Bardhi e dini shumë mirë, sot jeni proces disbursimi, po ke të pak ndërin në 3 deri në 5 vjet për cilë gjithë dokumentacionin. Pra, nuk mund të themi që ky proces mbaron ditën që mbaron një parti. I gjithë procesi dhe i sillës dokumentacionit dhe i monitorimit dhe auditimit është një proces. Kjo është procedura e fondeve, që vijon edhe pas përfundimit dhe mund të gjejmë edhe irregularitete të tjera, mungesa dokumentacionit, të cilat përfaqësuesi i biznesit i siguron, por ai ka detyrimin të sillë brenda 5 viteve. Kështu që nëse ja kërkon që vitin e 2 dhe të 3 dhe a i e sjell, kjo zbret nga parregullësia. Pra janë proces, a? Ok, se ndalëm këto elemente. Ndalëm goxhate kjo kop, për mua është shumë e rëndësishme që të mos në vlerësojmë vlerën që i partë dyshi dhe shuma e i partë dyshit i ka dhënë zhvillimit ekonomisë bujqësisë dhe perspektiva që kemi për i partë treshin, sepse unë jam e bindur dhe po t'i shkojmë më tej, jo vetëm buxhetit, por dhe problematikave të sektorit dhe kryesisht segmentimit, për ta bërë më të kthjellët këtë kontekst. Ne flasim për 1.1 hektar për fermer. Me 1.1 per hektar për fermer nuk arrihet shumë në raport me tregjet ndërkombëtare, sepse është skemë e vogël. Pra, për të realizuar skema më të mëdha, teknologji të avancuara, kërkohen më shumë sipërfaqe toke, dhe njëkohësisht kërkohen më shumë investime. Dhe këtë me fondet kombëtare, që po t'i shkojmë buxhetit shpresoj, shpejt, jam e bindur që nuk do mundemi pas skemën e i parë treshe. Në fakt, ka një veçanti, së volë të ndërpres, ministra ka një veçanti që në dinin time se kam patur ministra dhe tjerë.